Vangjil Tavo është i përzgjedhur i Partisë Socialiste si kandidat për kryebashkiak të Imarës në zgjedhjet e 4 gushtit. Kryesia e Partisë Socialiste mori vendimin për të përfaqësuar me prefektin aktual të Qarkut Vlorë në përballjen elektorale, e cila do të përcaktojë drejtuesin e 3 viteve të ardhshme të bashkisë Imarëm. Figura Vangjil Tavo zgjedhet si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohur si asaj zone, asaj krajine, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, të cilat e kanë përgatitur atë për të qenë një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. 4 gushti është shumë afër, do të kemi një garë të qetë elektorale dhe ne shkojmë për të pasur një rezultat jashtëzakonisht pozitiv në bashkinë e Imarës. Kupola drejtuese e Partisë Socialiste vendosi gjithashtu në mbledhjen e mëngjesit të kësaj të hënë të shtyjë mbajtjen e kongresit zgjedhor, kongresi që ishte parashikuar të mbajë me 20 korrik, do të zhvillohet një javë më pas. Gjatë mbledhjes së kryesisë, mësohet se kryetari Edi Rama ka theksuar nevojën që në asamblenë e re kombëtare që do të zgjidhet në kongres, të përfshihen sa më shumë figura të reja, duke kujtuar udhëzimin partiak që sanksionon se 2/3 e anëtarëve të asamblesë të jenë të rinj. Kritik në qasjen e tij, Rama mësohet të jetë shprehur se kongresi do të jetë shtysë fort për Partinë Socialiste të vitit 2030 dhe për Shqipërinë 2030, duke nisur nga ripërtëritja e strukturave të partisë në bazë. Diskutuam mbi mbarvajtjen e kongresit, i cili do të zhvillohet në datën 27 korrik, një kongres i cili është një kongres zgjedhor ku do të zgjidhet asambleja e re kombëtare e Partisë Socialiste, forumet e saj më të larta, por do të ketë diskutime për situatën të cilën në vizionin e vitit 2030 po funksionon dhe çfarë kemi realizuar në këtë aspekt. Delegatët socialistë do të votojnë në kongresin e 27 korrikut, anëtarët e asamblesë re kombëtare të Partisë Socialiste. Në këtë forum të lartë vendimarrës pritet të prezantohet edhe një platformë, e cila do shërbejë për zgjedhjen e kandidatëve socialistë për deputet në zgjedhjet parlamentare të vitit 2025.